Kujdesi të rregull ligjor, kur mbajmë në kujdes mbrojtjen e dinitetit njerëzor dhe respektimin e të drejtave të njeriut, duke pasur parasysh shumë mirë se shumë nga subjektet tona janë zyrtarë. Shifrat janë të atile edhe në lidhje me politikën tonë penale. Pa çka se jetojmë krimin organizuar, sot për të qenë realist, ndër më të fuqishmit në botë dhe një nivel të sofistikuar subjektesh, masa arrest burg në kërkesa tona zë vetëm 49% të totalit për të cilat është kërkuar ose jo një masë sigurie. Aktualisht, numri total i të paraburgosurve në për institucionet e ekzotimit vendimit penale nga SPAK zën vetëm 8.5% në raport me numërin përgjithshëm të paraburgosurve në Shqipëri. Ne kemi paraqitur në raport disa shqetësime të cilat shpresoj të gjenë mbështetjen dhe zgjidhjen ligjore nga kuvendi, të tilla si mungesa e përcaktimit të qartë ligjor në lidhje me statusin e provuarëve të posaçëm pas përfundimit të mandatit të tyre, mungesa e këshilltarëve ligjor, adresimi i ngarkesës së shtuar sipas parashikimit të pikës 8 të nenit 179B të Kushtetutës ndaj drejtuesit të prokurorisë posaçme mbi çështjet e papërfunduara të rivlerësimit të magistratëve pas marrjes së kompetencave të komisionerëve publik. Mungesa e referimeve nga institucionet publike, shtimi i numrit të hetuesve të byrosë kontare të hetimit, numri konsiderueshëm i procedimeve të mbartura, mungesa e kompetencës për shqyrtimin e kërkesave të autoriteteve të huaja lidhur me njohjen dhe ekzekutimin e vendimeve penale të huaja në Shqipëri në ngarkim të shtetasë shqiptar për veprat penale për të cilat prokuria e posaçme ka në kompetencë. Mungesa e kompetencës lëndore e gjykatave të posaçme për shqyrtimin e kërkesave në fazën e ekzekutimit të vendimit penal për subjektet e posaçme sipas parashikimeve të nenit 135.2 të Kushtetutës dhe nenit 75A të Kodit të Procedurës Penale. Le të kthehemi tani në mënyrë më tematike raportimit të punës për vitin 2023. Po jap disa të dhëna dhe shpjegime mbi numrin, llojen, shtrirjen territoriale, intensitetin dhe format e kriminalitetit.